Në zyrën e avokatit të popullit prej sot filloj të funksionoj linja falas telefonike që të munden qytetarët të denoncojnë qëfar do qofë shkeljet të të drejtës zjedhore. Numri në të cilin qytetarët mund të paracitën në periudën para zjedhore dhe në ditën e votimit është 0800 54 32 1. Linja telefonike është e financuar nga ana e misionit të OSBS në Shkup, Nërsa do të funksionoj qdo dit për e orës 8 dhe në orën 16 dhe pas denoncimeve të qytetarve do të veprohet me njëherë pas tirje së marë ose e mesajit e incizuarë. Avokati i popullit të drejtate qytetarve do t'imbroj me ndërmarje e masave urgjente për veprim efektiv nga ana organeve kompetente në procesin zjedhor dhe institucionet të tjera të cilat janë të obliguara të sigurojnë mbrojtjet të të drejtave të tyre të garantuara. Një gosisht potencoj se drejta zgjedhore është garantuar me kushtetut si e drejt e barabart, e përgjithshme dhe drejt për drejt dhe realizohet në zgjedhjet e lira me votim të fshet, dhe se askush nuk guzon të thiret në përgjëjsi për shkak të realizimit të kësaj të drejte, për shkak të së cilës jo rastësisht shkelja e të lirive të përcaktimit të zgjedhësve, si dhe shkelje të tjera të së drejtës zgjedhore, janë vepra të dënueshme. Duke patur parasysh rëndësine të drejtës zgjedhore, avokati i populliti gjithë me meti i nkurajon të gjithë qytetarët të cilët mendojnë se u është shkelur e drejta të njëjtën të denoncojnë me njëherë.